Ministria e Shëndetësisë e Malit të Zi prezantoi sot në konferencë për media masat e reja epidemiologjike kundër përhapjes së virusit korona, të cilat të do të vlejnë nga dita nesërme e deri më 24 shtator. Ministria Jelena Borovini që bojovi që njoftoj se autoritetet shëndetsore vendosin të japin për imunizimit në vend të orës policore dhe se nuk do të kishtë pasur nevoj për masat e reja si kur të ishi respektuar të me parshmet. Rrisin e masët reja i se nuk do të njëhet me statusi i vaksinimit të pjeshëm dhe se certifikate digitale e vaksinimit është e vreshme vetëm nëse kanë kaluar 14 dit nga imunizimi me vaksinat me dy doza dhe njëta për me ato që duhen vetëm një dozë. Posedimi një testi pëtësër negativ, jo me të vjetër se 72 orë, ose test negativ i shpejt, jo me i vjetër se 28 orë. Si pas masave të reja, në dasma dhe festimet e tjera private si dhe njarje sportive, mund të marrin pjesë vetëm deri në 100 persona, me plotësimin e njërit prej kushtëve të mësipërmën nga certifikata digitale. Numri njerëzve në festimet e në të ratësa dhe hapsira të hapura nuk është i kufizuar, por të gjithë mësafiret dhe punojnësit duhet të plotësojnë njën nga kushtët e përsaktuara me certifikatën COVID. Muzika live brenda objekteve të mbyllur është e ndendaluar. Hyrja në diskoteka dhe klube natë atë është mundur vetëm e njën me njën nga kushtët e mësipërmën nga certifikata digitale, Me kufizim deri në 100 persona. Edhe hyrja në qendra tregtare lejohet vetëm me një nga kushtet e certifikatës. Nga e marta më 14 shtator, hyrja në Maltezi lejohet po ashtu vetëm për ata që janë të vaksinuar ose disponojnë teste negative. Ministria përsëri apeloi të qytetarët që të vaksinohen, sepse është fakti i padiskutueshëm se 90% e pacientëve në terapi intensive janë të pavaksinuar. Masat në fjalë vlenë vetëm për personat mbi moshën 18 vjeqare. Drejtori Institutit për Shëndet Publik Igor Gorgali tha se numri me madhë i të infektuarve është prej 20 dhe 39 vjeq, të cilet janë edhe shpërndarësit me të shpeshtë të virusit. Nga të dhenat që disponon instituti, tha Galic, 86% e viktimave nga COVID-19 në Maltezi kanë qenë të pavaksinuar, prej tyre mbi 95% të moshës mbi 70 vjeqare. Me gjitha të kjo së mundje nuk një mosh, shtoj i, pasi 5% e viktimave ishin prej 30 dheri në atë 7 djetë Duke folur për mbajtjën e maskave nga nëzënsit të gjatë procesit mësimor, Galic theksoj se ato nuk janë të dëmshme dhe falenderoj institucionet arsimore që po vazhdojnë të përmbahen masave dhe në këtë mënyrë të mbrojnë shëndetin publik.